gjikum 8 domosdoshme në hyrjen në rrugët e pasfaltuara dhe në rrugët e asfaltuara të komunës Rrethina. Tish komunës Rrethina, njësisë administrative Rrethina sot. Bam një kërkesë së shoqërisë Alp Konstruksion me president zotin Angelo Ardaina, tek i cili gjetëm mbështetjen dhe gatishmërinë për të ndërhyrë me mjetet e veta, me fuqinë punëtore të veten, me shpenzimet e veta për të na mundsuar shtrimin e disa aksave rrugore me inerte, të cilat bëhen më të kalueshme për përdorësit e rrugës. Konkretisht, zotëria ka premtuar se do të bëjnë rreth 10 kilometra rrugë. Janë evidentuar disa rrugë që janë më problematike. Puna ka filluar sot dhe besoj që brenda 10 ditëve do të jetë e mbaruar. Po ashtu, në një segment tjetër rrugor, në një fshat tjetër të njësisë në Golem, momentalisht po punohet në rrugë të asfaltuara, por që janë të amortizume. Ka filluar premja e sipërfaqe të dëmtume dhe mushja me asfalt. Janë disa segmente rrugore thuajse në gjitha fshatrat. Janë planifikuar për të hedhë në rrugë, në trupin e rrugës, rreth 1400 metër katror asfalt. Edhe kjo besoj që do të përfundojë brenda 10 ditësh. Në njësinë administrative Rrethina, në mbështetje të një projekti financuar nga qeveria gjermane, implementuar në terren nga GIZ, Bashkia Shkodër dhe në marrëdhënie me Ushtrinë e Kanalizimeve, po vazhdon puna në shërbime publike, në pastrime kanalesh, në pastrime bankina e rrugësh, me një fuqi punëtore rreth 27 vjet. Këta punëtorë do të punojnë për një periudhë kohore 2 muaj. Përveç kësaj, investimet në njësinë administrative Rrethina nuk mbarojnë këtu. Janë të planifikuar asfaltime segmente rrugore në Hotri, në Grud, në Guci, në Zuz dhe si dhe që janë ashturit të ri që janë planifikuar të asfaltohet dhe të bëhat në trotuar. Përveç kësaj, ka dhe investimet të tjerë në ndryqimin publik, që do të bëhen në Grud, në Hotri dhe në Bardhaj Kooperative.